Partia Demokratike konsideron nismën e qeverisë për të gjobitur portalet si rrezikim të lirisë së medias në Shqipëri. Deputetja e Partisë Demokratike Albana Vogshi tha se asnjë nga këto parashikime antidemokratike nuk është modeli ndonjë vendi të Bashkimit Evropian. Kryetarja e Komisionit të Edukimit dhe Medias në PD, Albana Vogshi, deklaroi se projekt ligjët e komunikimit nuk janë gjë tjetër, vetëm një plan i Ramës për të censuruar mediat. Vogshi u shpreh se projekt ligjët e komunikimit nuk janë gjë tjetër, vetëm një plan i Ramës. Se u takon edhe gazetarve të tregojnë publikisht e me zë të lartë kundërshtin ndaj kësaj përpjekje të Edi Ramës për të qënë drejtor lajmesh në televizione, gazeta dhe në portale online. Ne i inkurajojmë gazetarët të protestojnë kundër censurës dhe autocensurës që po diktohet nga qeveria. Protesta për teatrin, protesta e banorve të Unazës së Re, protesta e studentëve treguan se Edi Rama është i dobët. Ai ka frikë nga protestat dhe se është e vetmja gjuhë që ai kupton.